Po, Teodor, doja do të pyesja për destinacione turistike, që në fakt janë të shumta në Shkodër, por do të ndalesha tek Razma, tek Thethi. Ka pasur problematika atje nisur edhe nga fakti se në këtë periudhë të vitit të shumtë janë ata turistë vendas edhe të huaj që e frekuentojnë Razmën, por gjithashtu edhe Thethin. Është e vërtet, i lerë në fakt për te qytetit i cili ka qenë i tembushur me rezervime, edhe destinacione turistike siç e përmendet ti Razma, Thethi, Vermoshi, Lëpusha, Këlmendi në tërsi, por edhe destinacionet e tjera përreth qytetit Shkodrës kanë qenë të tembushur me turistë, për te ndoshta në shifra për te të kaluara në krahasim me çdo vit tjetër më parë, ndërsa për problematika nuk mund të flasim në këto zona, pasi siç e thash pak më parë, temperaturat kanë qenë më të larta se mesatare normale për këtë stin, pra edhe për datën 1 janar, dhe duhet thënë që nuk ka pasur rreshtje dëbore në asnjë nga zonat veriore të qytetit të Shkodrës, dhe përfituar nga kjo, rrugët kanë qenë të gjitha të hapura dhe kalimi ka qenë tërësisht normal, duke bërë që fluksi të jetë edhe më i shtuar i turizmit në këtë zonë. E ka qenë e pamundur që të gjesh një vend për të rezervuar në Razm, në Theth, me ato bujtina që janë të hapura, pasi duhet thënë që në këtë periudhë vitit kapacitet të Thethit janë të limituara për shkak edhe të le të themi bujtinave të cilët ende nuk i kanë marrë gjitha masat për të zhvilluar një turizëm 365 ditë të vitit, dhe për momentin janë vetëm pak bujtina që ofrojnë kushtet për të kaluar ditët e ftohta të dimrit, por me sa duket kërkesat e larta duket që do të shpihen edhe këto zona për të bartë masat për të pasur një turizëm gjithvjetor. Për të mos përmendur pjesën e rrugës, e cila ka qenë problematika kryesore që ka penguar Thethin që të ketë një turizëm gjithjetor për shkak të rreshjeve të jashtëzakonshme të borës në qafën e Thorës, duhet thënë që vitet e fundit janë marrë masat që kjo rrugë të jetë tërësisht e hapur për të mos ekzistuar më si problematik, dhe duke ftuar kështu turistë të cilët duan që të kalojnë fund vitin edhe në Thethë dhe në zonat e tjera malore të qytetit të Shkodrës. Pra mund të themi që Shkoda ka qenë, kur them Shkoda, gjithë bashkia Shkodrës ka qenë e zauruar me kapacitete për fund vitin, dhe turistët ende janë të shumë pavarësisht kushteve atmosferike që janë më të rënduar dhe rreshjeve të shiu të vazhdueshme në qytet. Po, Teodor, Shkodra ka nisur festën që në datë 1 dhjetor me shtëpizat pas teje, por gjithashtu edhe qytetin e festës mund ta quajmë kështu. Deri kur do të vijojë kjo atmosferë festive? Deri kur do të qëndrojnë këto shtëpiza pas teje ku të shumtë kanë qenë turistët, por qytetarët që i kanë frekuentuar gjatë orëve të natës? Tërë paktën si pas informacionat që kam jo zyrtare, shtëpizat pas kravet mi dhe qyteza e fesës e konceptuar këtë vit rrisi në qytetin e Shkodrës, pritet që ndroj hapur deri me datën 6 janar për t'ju rikthyer më pas normalitetit, dhe në fakt do të mungojnë kjo atmosferë jo vetëm mua, por dhe gjithë shkodranëve, pasi ka qenë një rrisi dhe deri në orët e para të mëngjesit që nga data 1 dhjetor kanë qenë të shumt ata të cilët kanë zgjedhur për të kaluar dhe për të festuar në sheshin para Bashkisë së Shkodrës, i cili duhet ta rithekësojmë, ka qenë më i zbukuruar se asnjë vit më parë, duke e rikthyer kështu Shkodër në atë piedestalin e festimit edhe të festave të fund vitit, të cilat në fakt kanë munguar vitet e fundit për arsye nga më të ndryshme. Teodor, të uroj edhe një herë suksese në 2024 në gjithçka që dëshiron për këtë vit. Faleminderit. Faleminderit.